për pak ditë. Parlamenti i ri, zgjedhur më 25 prill, do të duhet të konstituohet. Si pas kushtetutës, i bie që kjo të ndodhë të hënën më 6 shtator, por që të ndodhë kjo do të duhet që Ilir Meta të thërras parlamentin e ri me një dekret të veçantë. Nëse Ilir Meta nuk e bën, këtë do të bëj vetë parlamenti si pas ligjit themeltar të shtetit. Po si pas procedurës, kuvëndi i ri duhet të mlidhet në ndrejtimin e një prej deputetve më të moshuar, duhet të ngrej komisionin e verifikimit të mandateve, pasi ti verifikojnë, pra pasi të marrin një vendim, duhet ta çojnë për votë në kuvënd, e pas kësaj mazhoranca duhet të propozoj kryeministrin, i cili të zgjedh ministrat. Një procedurë që edhe nëse e pengon Ilir Meta nuk e ndalon dot, e si pas gjasave, jo vetëm nuk do ta pengoj, por po zhvillon bisedime për të marrë një koncension nga Edi Rama në lidhje me vendimin për shkarkimin e presidentit që ka marrë parlamenti i shkuar i Gramoz Ruçit, i cili mund të mblidhet edhe tani nëse Ilir Meta merr një vendim kundër qeverisë, por që nuk ka gjasa të ndodhë dhe ky aspekt është objekt i një analize tjetër, pasi zhvillimet më të fundit japin një panoramë të vërtet ankthi e frike brenda mazhorancës. Edi Rama ka thirrur në vilën qeveritare të Dhërmiut disa figura që nuk kanë të bëjnë fare me Partinë Socialiste apo me grupin parlamentar. Madje dy të tillë janë njerëz të afërt të opozitës së Lulzim Bashës. Deri tani nuk ka thirrur asnjë ministër aktuale, kjo ka sjellë një gjendje kaotike. Madje brenda grupit të ri parlamentar të Partisë Socialiste ka një kaos total, ku asnjëri nuk di si të përgjigjet e kujt i përgjigjet, edhe pse qendra pushteti në mazhorancë kanë tentuar të verifikojnë situatën. Një burim në grupin parlamentar të Partisë Socialiste i tha pamfletit se nuk di askush asgjë çfarë do të ndodhë. Dim vetëm që në shtator do të ketë një qeveri me emra të rinj. Këtë e kanë thënë zëra brenda grupit, por jo funksionar të lartë të Partisë Socialiste. Pra asnjëri nuk di asgjë. Edi Rama nuk ka vendosur ende se kur do të mbahet takimi tradicional i grupit parlamentar që nga 2017 e bën në një nga zonat bregdetare të Jugut. Siç mësohet, kryeministri ka takuar njerëz, madje ka takuar shumë njerëz që janë deputet, por të gjithë këto takime janë zhvilluar në fshehtësi. Rama ka arritur 72 votat e tij, e siç mësohet, këtë e ka bërë pa asnjë antar të qeverisë së sotme. Asnjë, kështu thon burimet. Madje edhe numri 2 i Partisë Socialiste është i tronditur për një mundësi hetimi ndaj tij. Siç mësohet, ka një dosje të afërt në SPAK. Madje në Korrik, Rama vet ka hapur fjalë se pasardhësi i Gramoz Ruçit do të jetë Petro Koçi. Ky thashë them që vlerësohet malinj nga ekspert brenda Partisë Socialiste, ka hapur rrugën e një lufte të vërtet civile brenda mazhorancës, luftë ku ka një zhvillim interesant pasi në anën e Taulan Ballës janë burokratët aktual të pushtetit, të mallkuar e të urryer nga militantët. E nga ana tjetër, të gjithë ata që duan një rinovim. Njerëzit e ftohtë brenda grupit të ri parlamentar flasin që sot për fundin e Taulan Ballës dhe rikthimin e Petro Koçit në krye të grupit të Partisë Socialiste. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.